A kupton? Shumë gjona kam hy, kam dalë bllof, a kupton? Unë kam shku i kam gjujt tjetrit për shokun, nesër ai është pajtu me atë, unë kam dalë si vari kars, a kupton? Edhe kam shajt me ropa edhe ikse të qiva ropt edhe ty, a kupton? A kupton? Se ka shku, ka pajtu, unë kam shku i kam gjujt tjetrit për atë. Vari ka, unë nuk, a kupton, edhe nuk du të merrem me këto punë, a kupton? Unë Grecën e kam shok, unë i thash, mos e shaj mo atë, a kupton? Le, vlla, mos u merr mo, por jo, tha, pa ikere, mos u merr, le. Ikere vari kar, thonë njerëzit po bëjnë për show, burr, po ik. Pa i kështë qa do fitoj më burr, shau njoni, shau tjetëri, burr. A, o, vlla, këta kujtojnë se unë kam frikë. Qa frikë më shoku, a kupton ti kur i largohesh i problemit respekto vetën tate, burr. Por dhe tani shahen në burr njerëzit dhe nuk e çaj Po, o braçe, po hynë këtu të çaj njerëzit o vlla tash. A kupton, e fut në njoni ti, fut në njoni ti të çaj me rob. Ç'ti ti bësh ti, do shkosh vritesh me lloj ropshe, po ta del ty mu vra me lloj ropë? Po s'vritesh dot i qifsha motra, a Po s'ta kupton? dele, po ata po Pa them, tjetri po me po- rob, a kupton, po nuk ja del dot më vlla, a kupton, mu vra me njerëz. Pastaj ai na shajti neve të dyve, edhe Grecën edhe mua, a kupton? Greca e shajti. Të shit, edhe me të shajti edhe me të nxjerr rob, po edhe ajo nuk durohet është, se nuk bëhet edhe ajo. Po nuk rris audiencën, mos më rrot kar, hiqi gjithë ta që e shkruajnë, që përmendin këtë lloj muhabeti, mos, a kupton, hiqi këta, çka kujtoni se unë po flas për të rrit audiencën e? Ç'a do rrit shaj unë këtu, a ta shaj dhe unë atë ç'a të bëj unë, të ta shaj, ç'a do fitoj nga live-in? A i ke shoku, i ke re bishë se unë kam 4 vjet boni ju mu intriga TikToku. Unë kam 4 vite, unë shaj njëri për frikë më rëpshje, po unë nuk shaj dhe njerëz kot, a nuk as nuk du me shaj, unë nuk du mu morë me atë, a kupton se ai kalon njëri pa shaj. I ke re. Vetëm kështu doni të shihni ju njerëz, po çaj Ta jeni ju du me kështu? pa gjak, o shoku, janë disa këtu i du Vetëm me pa, kështu vetëm me keq. rob shtëpi, vetëm sherr, vetëm sharje, vetëm kështu. Atentatit gjithë i ikin, o shoku, gjithë i ikin atentatit. Lehti, nuk ka njeri që i rri atentatit me në vend, kur të bëjnë atentat që të ndalojnë, a kupton? Nuk i rri dot, o shoku. Se ku e di unë çka ka, ai mund të ketë armë, me më gjujt, më mnar, më vret, o shoku, ku e di unë? Iki unë, o shoku, largohem, anesa të gjeni, iki për momentin e kthehem prapë, sa të marrë një gjë. Allah, mirë është mos me uzon fare. O user. O etnik, ku je mërca ciniku? Ku je mërca ciniku, ku je? Mos, edhe ju me komente, por boni pak me njerëz, por mos boni vetëm intriga, vetëm sherre, por rini mirë edhe pse, por kaloni bukur, bëni një muhabet hajrit. S'do ja u lexoj mirë komentin, komentoni prap, ja u lexoj mirë, ja u lexoj mirë, ja u lexojmë, që tani dhe ne vëlla s'kemi ç'a bëjmë, por po ju kur shani duhet me ju shajt mrapa, vëlla, s'kemi ç'a të bëjmë, na e kupton. Se ju të shani, filloni shani me breshëri, o etnik. Do vija ne o ca ciniku, rob. Nga Brukseli me kismet. Prap, do rri një Jo, më do muaj. dalit flasi vetë Greca, o shoku, për muhabetin. Do dalit flasi vetë si ka qenë situata, unë s'jam askush me fol për atë situatë, se ai vetë ishte, a kupton? Se unë s'dua audiencë nga ajo lloj situate, a kupton? Na vera me kismet, do vi pak vonë se kam se bepe, bëhem me nipçe. Nga gushti, besoj. Edhe do rri goxha. Po pse se shaj unë atë, valla, E pa gifti i pa e kere këtë, punë rrahin me i lojshe unë atë, ikun, a o, kupton, me shajt tipla. atë. Pa i ka vlla që ato fitoj me këtë audiencë me shajt farin, e kupton ti? Pa ik më shoku, ik, është i jep pushim, a kupton, ai sa të putet do më shaj mu të ngre audiencë me mu. Për qa me ngret audiencë ai me mu, pa ik më shoku, ec. Ec më vlla, Ma ec. rrifni një herë këtë sheikun, të shpërndajeni një herë këtë Ec, live-in. bishe. Vazhdo, avullo. Futja një herë, vllau. Pa për frikë më vdekt familja, Ndurrës kam net, Ndurrës kam net, a kupton? Sa për frikë. Edhe ju nuk i dini muhabetet, unë me çunin e xhajit atij të farit, a kupton? Me çunin, ai e di shumë mirë. Ai është shumë djalë i mirë, ai është mosha jote braçe, ai është shumë djalë i mirë, a kupton? Ai nuk përzihet fare me këto gjona. Unë kam pas bo budalliqe me ta, kam pas net, a kupton? Edhe unë për respekt të atij, a kupton, s'jam marrë me ata, as nuk merrem fare, a kupton? Po. E unë edhe Grecës i thash, mos e shaj mo, a kupton, mos rri tu marr mo me atë se ai muhabet do, a kupton, mos rri tu marr mo, mos rri tu e shajt. I kërë vlla, varri kari në burrë. Po qa sot, sot u zut ju? Po jo më dha ne u fut, ne ishim live o shok, ne ishim live në shajtjet e dyve, a kupton? Shajti atë, më shajti edhe mu, pse s'futesh ti me mu, po unë, po normal që s'futem atë o shok, se unë Grecën njoh për përpara, a kupton? S'futem atë unë, ai shau Grecën, unë futem atë, a kupton? Çfarë logjike mund të jetë? Dal unë best friend të shit, futem atë, e të shaj Grecën ke live, në live aty me mu. Po jo më vlla. Po nuk e ka rraf njeri e se iku e, se s'e ka rraf njeri e rraf, thot. Po mirë dhe dhe me rrafë, burr, do e rrafin, do i rrafi, tani kështu është kjo punë, dhe s'ke ça i bo, varet si të merr. Po dhe mu më kanë rraf, më dha, ça lidhje kam, kanë gjujtë, dha, më janë bë 6 veta më kanë rraf, a kupton? 6 veta më kanë rraf me rob shpia, edhe s'mul që në tokë, në dekë rob, që ku të gjujtë njoni gjujtë tjetrit, a kupton, nuk mund, mezi më kanë ulë tokë. Gjujtë njerëzit më shumë, se ça jemi ne njerëz për hekri, si qitë motrën, po. Po të rrafin Allah njerëzit me, me gjak punoj me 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 me, me gjak e me mish jemi, a kupton? Rrafin. Bon 3-4 veta, 5 veta të gjujnë, të mysin. Jo, po, po ti është, po qa thu më dagu se me dal 3-4 veta nuk e ça ju bërë, ti nuk je pe hekur, je shoku, tallesh ti. Të rrafin e të bëjnë mutër, rap. Veç me ik, vetëm po ik e nuk të rrafin dot, me ik, rap, më vrap. Mua ti zëzëja për tek person. Se s'më njeh mirë ti mu, sa sa kokë kris jam unë, a kupton? Boni like, boni like, people. Unë nuk shaj o shok, a kupton, nuk shaj. Unë du të dalin e njonit më ngecim rrugë, a kupton, të bëj kot si i fort. Po më unë Tiranë rri Midis Tirone, Shqipe Qabone Si bi njeri më qafë unë, por unë jam çun i mirë Po i gabime O sheik, po ne që të bëjmë një koment më zemër, thot, duhet të thonë që je djalë i mirë, më vlerat e tuaja, se nuk përgjigjesh. Po Klevo, respekt o vllai, po ç'a të bëjmë ta na nxjerrin nga vetja burr. Foli mër sheik lojës, mër bëjmë ne i lojë, ça merresh me komentet më burri dheut. Ti je për mashallah. Je burr me gjithë kome hiqi këta komente që e shajnë, po vaj lesën ka kena pa, unë po vesh për ju që shajnë nuk nuk më zë gjumi, më rob shtëpie. Bravo, nuk më zë gjumi, jam depresion, dhe sa frikë kam, veç për ju që shajnë nëpër komente. Lorenzo ma lidh një herë, o Juri, ma lidh një herë këtë sheikun, me është t'ja grabisin famën. E, lidheni pa, po ju njerëz mirë, vaj, njerëz mirë zhivën anë tutje, disi, i grabitet fama sheiku, direkt, gifti parë herë dy, plasja herë, Lorenzo, plasja një herë, t'ja grabisin pak famën, t'ja grabisin qatë famë që ka të famë të vlodhë me rob, edhe me famë edhe tu e rraf, rob. Unë po rraf edhe njerëz të famshëm, o vlla, e kuptoni ju po çfarë bëhet? Po çuna, gifti parë për ty, o bablo, gifti parë për ty. Do me thënë, nuk e di, ça, ça është tu bo këne ka live im, o vlla, i kam shokët të pathyshëm, i kam blind. Sa do famë të ketë kundërshtari, unë prap, dajak zullumqar. Gifti parë herë dy, heci me pikët ragazzi. Të Unë jam nga Kosova, veç sheiki është djalë i mirë. Respekt o vlla. Ky ka menje me bo lekë, por ky ke lekë ka menje. Vetëm lekë do të filloj robi. Ja vjedhim çat famë tonë që ka mër. Fali mër sa sa loje mor me 500 vet aty sheiku me me 120 pikë, as vjen turp, s'të vjen me të rraf unë. Mi riu, mi, mi riu sot për sot në TikTok, Braçe, Skrapaliu, lidh sheika. Shpërndani live-in boni me me ragazzi, Braçja tu lidh sheika, kështu shkruaj një herë. Edhe veni me atë muzikën. Tararan, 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 tan, tan, tan. Hajde, hajde, jeni 300 veta, like, share të gjithë. Every... Ha. Like, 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 people. Shumë i dobët ky sheiku. Po, vlla e shefa, burr ka 500 e ca veta, 600, 1000 veta, ku diun sa veta ka live. Shi asnjëri nuk i bën as like, nuk i bën më Shi sa i dobët është. Ti je mi i fort, jo braçe, e di e vlla, ju rujt Zoti të gjithëve, jeni më të mirët. Ju dua shumë të gjithëve. Nuk të rref dot kush ty sa ti kesh çuna tu, po s'ka shanse vlla, kush më le mu me unë, po shoh, unë i kam çunat gangstera, çunat edhe gocat, apo të thy.